Drizari, një nga 58 fshatrat e Mallakastrës, shtrihet në një zonë kodrinore me sipërfaqe rreth 20 km katror, në një lartësi prej 400 metrash mbi nivelin e detit. Fshati gëzon një klimë të butë, të ndikuar nga afërsia me lumin Vjosa dhe detin. Vera është e nxehtë, ndërsa dimri është i lagësht. Bimësia dominohet nga shkurre mesdhetare si prralli dhe dafina, ndërsa kultivohet ulliri, pemët frutore dhe duhani. Në hyrje të Drizarit ngrihet Rrapi i Vodicës, një monument natyre me moshë rreth 700 vjeçare, i njohur dhe si Rrapi i Ujit. Me mbi 30 metra lartësi dhe një trung me diametër rreth 8 metra, kjo pemë mbart histori dhe legjenda që lidhen me periudhën mesjetare. Përveç se pikë takimi, mbledhjesh dhe kuvendesh për fshatin dhe zonën, thuhet se dikur ishte ndalesë për karvanët. Rrëfenjat flasin dhe për pasuri të fshehura dhe për karvane të grabitura, që kanë tërhequr ndër vite kërkues amatorë të arit. Edhe sot, nuk mungojnë ata, që krehin zonën me detektorë metalesh, duke u parë me habi dhe kuriozitet nga banorët autoktonë. Pranë Rrapit, Avdi Salaj dhe djemtë e tij nga banorët e paktë që i kanë rezistuar joshjes së emigrimit, kanë ngritur një restorant familjar, duke mbajtur kështu gjallë jetën në Drizar. Pyetëm për Avdiun dhe na thanë se ishte në Mone. Në Drizar Mone i thonë stanit. Avdiun e gjetëm pranë teqesë së famshme të fshatit, një vend i rëndësishëm ku është rritur dhe ka shërbyer Haxhi Dede Reshat Bardhi, kryegjyshi i parë Bektashi, pas rënies së komunizmit. Fshati Drizar përbëhet rreth sot 130 familje. Por të gjitha familjet vetëm kanë ngelur moshë e tretë. Nuk ka. Dhe pak a shumë është fshat i varfër. Nga vetë struktura që ka dhe mbahet me emigracionin. Dhe me ca ferma të vogla blegtorie, jo dele, mashtrim dele dhe dhi. Dhe më shumë me, me, me migracionin, domethënë i ka shpërndarë djem në Itali, Greqi, gjithë vendet e Evropës edhe në Amerikë. Dhe pak a shumë këto familje që kanë ngelur sot këtu, po të thua që rrallë gjen djem të rinj. Rrallë. Edhe ata rrinë 3 muaj këtej, 3 muaj ikin Greqi ose në Itali ose punojnë nëpër zona të ndryshme. Dhe ça të themi ne? Po si mund të thoni që është fshat i varfër kur në rrugën që erdhëm këtu ishte i mbjellë me ullinj, po, totalisht i gjelbëruar, shiko, anës Vjosës, anës rrugës kryesore. Shiko, faktikisht ne kemi bërë këto me forcat tona, se ne shteti na ka ndihmuar. Tashi ne dëgjojmë subvencionime ose tujt ose tu, i kemi i kemi bërë me forcat tona, po këto janë, domethënë në ë janë bërë në kohën mbrapa tashti. Nuk ka mashtrim të ullirit më përpara. Tashi kanë bërë 10 vjeçar, 15 vjeçar. Ulli është ai. Dhe dihet që ne jemi dhe fshat i thatë, nuk ka ujë. Detyrimisht, këtu ulliri një vit bën, një vit s'bën. Po edhe atë që mbjell tash edhe unë mbolla sivjet ulli. Mbolla për shteti mua, unë mbolla për rreth 6 dynym ulli. Shteti mua, unë mbolla me forcat e mia. Nuk më ndihmoi. Edhe shteti duhet ta ndihmojë çik në këtë. Thotë i do Mashtrojmë, jo do bëjmë këtë, jo do bëjmë atë, por ne nuk shikojmë gjë. Por ju jeni një banor atipik i këtij fshati. Pra, në vend që t'i lini djemtë në emigrim, ju i keni sjellë djemtë këtu dhe keni një restorant në atë që quhet Rrapi i Drizarit. Dëgjo, shiko, si ia dilni ju? Unë, unë faktikisht nuk renda shumë mbas kurbetit. Atëherë kur m'u dha mundësia që shteti dha tokë me qera, Dhe unë mora një copë tokë aty, rreth 300 metrës tokë, dhe ngrita një restorant. Dhe djemtë i kam pasur në kurbet, djemtë tashi më kanë ardhur mua. Unë ngrita punën pak e nga pak, bëra lokalin, mashtrimin e blegtorisë, dhe e pashë që vetëm me gjithë plakën nuk e mbaja dot tash. Unë jam 74 vjeç. Plaka po vete 65 vjeçe, nuk e mbani vend. Edhe u bëra thirrje fëmijëve. Hajde bëjmë blegtori, bëjmë blegtorinë, edhe me atë punë merremi si familje. Dy djem, dy nuset, dy ne pleqt. Ja, unë tash ja, shikoj. Unë merrem me tufën time, djemtë merren me tufën e tyre. Sa blegtori keni, sa bagëti? Rreth 300 kokë. 300 kokë. Të cilit lloj i keni? Edhe dhen edhe dhi, po më shumë i kemi dhi. Ju përdorni për të shitur jo, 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 mish dhe jo, qumësht apo e mbani jo, vetëm për jo, mbaj për vetëm për lokal. Edhe djathin, edhe salcën, dhallën, kozin, qumështin, të gjitha mishin Unë i kam bio, i prodhoj vetë. Të gjitha. Si, si ecën puna te lokali? Ka interes? Deri tashti, deri tashti ka ecur mirë, se u ngrit puna në ardhja e fëmijëve, ata janë të rinj jo me marketinge, jo me reklama, jo kështu, është ngritur puna. Edhe me gjëra që janë gjëra të freskëta, gjëra edhe më shumë punoj me porosi. Punoj me porosi, punoj edhe me edhe me zoj fshati. Zoj fshati edhe... Konkretisht çfarë ofroni tek lokali? Ne, unë përdor vetëm mish kesi dhe mish qengji. Nuk përdor as mish githi, as tujte, as asnjë lloj tjetër, edhe zogj fshati. Me saç edhe me furrë. Me saç me furrë përdor. Dhe klientët tuaj nga vijnë zakonisht? Janë të zonës apo? Jo, jo, okay, klientët janë nga më të ndryshmit. Që nga Tirana, Vlora, Durrësi, Saranda, Gjirokastra, edhe zona, po më të shumtë klientët janë të larguar. Po, për gjithë ata që nuk e dinë, nga ndryshon për shembull mishi që ju prodhoni këtu në fermën tuaj apo në në bagëtitë tuaja nga një bagëti për shembull e marrë nga nga importi. Kryesisht ajo nga... ajo bie bie në sy se mishi ai do vijë ta hajë një herë, po s'i pëlqeu mishi s'vjen më. Ai duhet dihet mishi, mishi i prallit, kesi i prallit. Ose dhe qengji Trendelinës, këtu është Trendelini, ja shikoj si është vendi, gjelbrim. Ajo dihet. Ajo kupton menjëherë, në shije. Keni menduar ta zgjeroni më tej biznesin tuaj apo kaq janë mundësitë? Po, jo, kemi, domethënë, ne kemi perspektivën, themi që të shtojmë edhe, edhe kaq sa kemi. Po, është e vështirë dhe për çoban. Nuk ashtu, megjithatë, vjen edhe djemtë vetë. Plus, plus i kam i çoban, po vjen edhe djemtë vetë, unë po rri vetë çoban. Po, kishe çoban, s'rrija vetë. Po rri vetë, unë bëra punë poshtë, thera, poqa, erdha lart. Po për Akademinë e Barinjve, Çobanve, që thoshin që do hapet një shkollë për çoban. Po di gjë, unë e thonë, po unë therja me berje, nuk di, nuk në shumë gjë. Ne po mundohem të gjejmë në njëra ata që vinë andena jashtë. Të aplikojmë andena ato zyrat e punës ku aplikohet, të plan kemi. Po shikojmë, shikojmë njëherë. Dhe ju shikoni mundësi konkrete që mund të shtoni, në qoftë se po, po. gjeni forcë? Po, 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 po. Në qoftë se do gjejmë forcë punëtore, do t'i shtojmë, do t'i shtojmë edhe kaq sa kemi. T'i bëjmë rreth 600 kokë. Drizari përveç se për rrapin e Drizarit që është i famshëm, ku ndodhet dhe restoranti juaj, për çfarë gjë tjetër po, njihet? Njihet edhe për teqenë. Për teqenë e Drizarit ka qenë njëra teqetë më të mira në kohën para se të prishin. Këtu kanë shërbyer edhe dy shelerë të mëdhenj, edhe dede Ahmet Miftari edhe dede Reshat Bardhi. Por nuk është bërë festim. Nuk është bërë festim. Ajo pak a shumë është në gjendje të mjeruar. Që kur u bë festimi në radhë dhe atëherë fillim, e tash ashtu ka ngelur. Mirë që u pastrua para një 10 ditësh, se të hante i gjatë i gjallët. Vijnë pelegrinë për të vizituar? Vijnë, po si vijnë, vijnë nga vende të ndryshme, Tirana më shumë, Kruja, plus zona, po Tirana, Kruja, se uh, ai dede Reshati ka qenë në fshatrat e Tiranës, në Albanë e Tiranës ka qenë. Dhe kishin besimtarët e tyre. Por nuk është rregulluar mirë. Gjë tjetër investime në infrastrukturë ka pasur në fshat? Po, po. Edhe te paketa e malit kam aplikuar edhe unë për të bërë disa shtëpi druri, se këtu vijnë shumë turistë që i bien me motorra, në rrugës te zbresën po çem, zbresën kut, vinë në teqetë. Po shikoj, se ç'do të bëjë shteti. Do ja provoja, s'do t'ja provoja. Edhe kam aplikuar edhe zonën andeja për paketën e maleve në dy vende. Buzë Vjosës. Se ky është edhe fshat, po të shikosh tu fshat lartë që duket gjithë zona, edhe deti. Shikojmë, kurse kështu ne infrastrukturën e rrugës nuk i kemi keq, që kemi investuar, ka investuar bashkia. Janë mbyllur në lagje, në fshat, janë mbyllur rrugët. Problem kemi pak aty, nga Rrapi dhe Frata, që është deformuar çikë rruga, po investimin rrugës e kemi mirë. Mendoni? që do vijë një ditë kur Drizari do të popullohet dhe njerëzit do kenë interes për të po, ardhur. Po, shiko ti, faktikisht fshati Drizar ka bërë investime të reja. Për shembull, dy lagje i kanë restauruar shtëpitë, i kanë bërë të reja. Jo çatira, jo mure, jo i kanë rregulluar dhe kjo tregon që unë mendoj se do kthehen një ditë. Do vinë, të gjithë nuk do vinë, po një pjesë do vinë. Do vinë, se derisa ka bërë investim, ka mbjellë ullinj, ka investuar shtëpi, ka bërë atë, detyrimisht. Mendojmë se do kthehen. Në të ardhmen. Po nga pikëpamja historike, keni ndonjë figurë të njohur, njeri i cili i ka dhënë kontribut qoftë çështjes kombëtare apo po njerëz? Po, na luftën e parë, jo lufta, këto luftat e nacionalçlirimtare, po edhe në kohën e parë dhe në kohën e Zogut ka pasur figura të ndritura, edhe në kohën e Rrapo Hekalit, Drizari ka marrë pjesë edhe në Janinë, në luftën e Janinës ka pasur. Lum, ai, Lumo Elmazi nga lagja këtu matanë, ka qenë përkrah Rrapo Hekalit, po ka qenë Idris Danua, njeri përparimtar, ka hapur shkollën e parë në Frata, shkollën e parë shqipe, ka hapur fabrikën e miellit, domethënë kjo ishte civilizim në atë kohë, po flasim para, dy, para 70 vjetësh, që nuk kishte as shkolla, as fabrika, as tujtë, as tu. Dhe kështu që edhe shkolla e parë shqipe në zonën tonë ka hapur Idris Danua, po në fshatin, këtu. Po dhe shkolla juaj e vjetër është, 1920. E vjetër është edhe kjo. Po kjo është hapur vonë, po kjo është hapur shpejt. Kjo e Fratës është hapur shpejt fare. Uh, uh. Para se të ashu Zogu, vlla, është hapur shpejt. Mori tokën e ka marrë këtë në Aredin Fratari. Tokën ai, ia fali Aredin Frata për bërë shkollën aty, dhe bëri shkollën. Kështu që ka pasur. Edhe plus pastaj në kohën e sistemit jo kemi pasur Diko Zeqo komandant të Gardës së Republikës, Diko Zeqo deri dje sa vdiq. Edhe sot i thon Diko Zeqo, reparti sigurimit të shtetit. E shumë e shumë tjerë. Dy fjalë për gjithë ata banorë të Drizarit që do dëshironin të kthehen. Si do t'i nxit të ktheheshin? Si do t'i nxisje për të ardhur në fshat dhe për të Por të shia, si do i nxisim ata? Ai një herë do vijë te vendi i tij, do investojë te vendi i tij. Atë u them djemve të rinj, tashi unë e di sa marrën andej në Greqi, djem në kurbet i pata. Unë e di sa mirën ata. Tashi edhe ajo ditë e punës edhe këtu është 40 40.000 lekë. Po 40.000 lekë puno, edhe nda këtë shtëpi. S'do paguash as qira, as drita, as ujë atje, as rroba, as tujt, as tu. Po ti këtu je shtëpi tënde, do punosh tërë ditën dhe nda shtëpi. Edhe më mirë, edhe kjo është propaganda që ai të vijë, duhet të vijë të punojë këtu. Edhe pak a shumë kanë ardhur ca djem të rinj që punojnë këtu. Edhe thonë vetë ata tash që është më mirë këtu se ne këtu ato lekë do shpjem nda shtëpi. Kështu, edhe kjo është ajo. Po edhe do merren edhe me blegtori, blegtoria është ngritur vlera. Do bëj fermë të vogël. Detyrimisht. Ja kjo është nxitja, se pa punë Ça do ushqehet, ça do hajë? Po punoj unë, 75 vjeç, jo, djem të rinj. Shiko ku jam unë, shiko. Ja, majë malit. Majë malit, dhe, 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 në diell, Ça të vesh, ça të vesh, mirë po. Edhe moshe. Restoranti i Avdiut punon me porosi, me mish vetëm nga bagëtitë që rrisin vetë, kec dhe qingj në saç, hell ose furrë. Po kështu, djathi i vaj ullirit dhe perimet janë të gjitha nga mone e tyre. Punojmë me porosi, thotë nipi i Avdiut, një nga menaxherët e lokalit. Mishi i hellit nuk ngrohet. Ata që e njohin mishin e dinë. Nga momenti i telefonatës deri te pjekja duhen 6 orë, përfshirë therjen dhe rrjepjen. Njerëzit këtu vijnë për shelek dhe kec, nuk kemi mish tjetër. Por realiteti mbetet i vështirë. Emigracioni ka lënë pas rrugë të heshtura dhe një shkollë historike e hapur që në vitin 1992. Sot, ajo ka vetëm dy nxënës. Banorët flasin për një fshat që po shuhet ngadalë mes kujtesës dhe përpjekjes për të mbijetuar. Unë jam Viktor Lika Drizar. Viktor, ju merreni me blegtori apo? U këtu merren me të gjitha punët. Ke blegtori, bujqësi, ullinj, ça të duash? Po si ia dilni, jeni i kënaqur? Ça i kënaqur, të thuash i kënaqur, lodhemi shumë edhe ça, ça të kënaqur thuash? Ça të kënaqur thuash? Edhe me këto që ndodhën tashi me këto çmimet e larta, Cila është kultura që kultivoni më shumë dhe ka më shumë interes këtu në Drizar? Shiko, këtu më, ta, për tani, për momentin tani janë vetëm ulliri. Më përpara ka patur gruri, ka qenë kështu përparësi, duhani, luledielli në kohën e monizmit. Edhe duhan. Po në atë kohë, edhe ka pat merrnim rezultate të shkëlqyera në atë kohë. Sot ka ngel vetëm tërshërë, jonxhë, edhe bar për të kullotur bagëtitë, ato pak bagëti që janë. Po bagëtitë. I kultivoni për mish, për qumësht dhe ku i çoni? Unë për vete time i kam për nevojat e familjes. Kam lopë dhe për nevojat e familjes. Se s'kam ku vete gjëkundi, jam në një moshë që s'lëviz dot gjëkundi, edhe Ke mundësi të shtosh? Apo s'mban dot më shumë? Shiko, tashi mosha bën të sajën. Ndihmë s'kemi. Po të kemi ndihmë, i shton. Po të themi si fshat, më para kemi qenë fshat blegtoral. Tani janë shumë, shumë pak, shumë pak. Po të rinj në fshat nuk po shikoj, njerëz nuk, po ka, mosha ime, unë jam 62 edhe kam kaluar. Je më i vogli i fshatit. More, ka, ka, mund të ketë dhe më të vegjël, po me nën 50 nuk gjen këtu. Domethënë 50 do të jenë pak, mund të jenë 2-3. E mos e mos e madhe, mos e tre. Po si bëhet se? Se bëhet ti? Ku të dimë se do bëhet? Po ju fëmijë keni? Unë kam tre. Po kam vajzën të martuar, është në punë të saj, kam dy djem, një e kam në Tiranë është ushtarak, ushtar aktiv, njërin këtu e kam dhe. Po. Ka punuar, punon për këto hoteleritë. Për momentin e kam këtu. Është në fshat. Pa fshat. Po djemtë e fshatit, s'kanë interes të kthehen këtu fare ose të rinj që të vinë Shiko tani meqë të dëgjojnë ata, ka ata kanë zënë edhe familjet, kanë zënë vend, kanë krijuar familje, shtëpi nëpër Europë, sa të them se ndonjë kushte të vështira këtu s'kemi, se rrugën e kemi. Nuk e qajmë, rrugën e kemi. Ujt kemi. Të thua që s'janë bërë ndërtime? Nuk them. Janë bërë goxha ndërtime. Edhe, edhe këtu në fshat. Janë kthyer shumë. Një mesazh që kishit për njerëzit që na qeverisin, për shtetin shqiptar. Njerëzit që na qeverisin, shiko, unë jam i majt, jam i majt jam. Den baba den. Këtë them që, po që kanë gabimet e tyre edhe këta, kanë shumë gabime. Me çmimet, me këtë për çmimin, me çmimin e naftës, çmimin e ushqimeve. Me dëgjojmë tani në 3500 lekë, 4000 lekë domatja. Unë nuk e marr kurrë sa të jem gjallë, domethënë, për vete, për vete time. Kur them për vete edhe fshati, se nuk ka fshatar ta marrë 4000 lekë domaten. Po ju mund ta kultivoni vetë. Vetë më, unë mund ta kultivoj, unë, por ne kemi ujë të pijshëm. Vetëm ujë të pijshëm, s'kemi ujë të vaditshëm. Mes historisë, natyrës dhe sfidave të sotme, Drizari mbetet një pasqyrë e qartë e realitetit rural shqiptar. Një vend që ka shumë për të treguar, por gjithnjë e më pak zëra për ta rrëfyer. Ky të dashur miq të Blues ishte fshati Drizar, një fshat i vendosur në kodrat e Mallakastrës, anës lumit Vjosë, përballë maleve të Labërisë. Një fshat i bekuar në të gjitha kuptimet. Një fshat me bujqësi, një fshat me blegtori, një fshat me diell, një fshat me ujë, i bekuar prej Perëndisë, po fatkeqësisht i harruar prej njerëzisë.